Ne lëshojmë shi me bollëka. Sabba është hudhim shumë shi në tokë. Shikoni vëllezër, shiun kur bjen atë. A ka mundësi me ra shiu edhe në forma tjera, jo qysh bjen ky shi? Qysh bjen shiu në tokë? Bjen pika, pika, atë. Bjen pika, pika. Paramendo për shembull me u hudh shiu, me mbledh për shembull me një, me një kazan të madh, apo edhe me hudh pej qiellit në tokë, apo. Ça bohet? Qa e njëjta sasi, e s'bjen pikë pikë, po bjen si me hudh kofe, apo. Ça bohet? A përfitojmë? Ne me ru gjithë, gjithë vërshohemi, as s'e sheh hajrin, e, Allah pikë pikë e çon, pikë e dendur, ma pikë pikë bjen, që mos me të lëndu ty, apo. E po bjen shiu po s'dhem, se i lëshon dhe Allahu do shi tjerë me të kallu që apo që mundet me të dhimt, apo. Apo kur të lëshon breshnin, a të dhem, po atë e lëshon me të kallu që apo që muj me prish, edhe muj me të apo me të dhimt, apo. A e menon këtë ngjarje njeri, apo? Ja, kurrë. Në procesin e shiut njeri e ka është një gajle, qysh mos m'u lag, apo. Po jo më vëlla, apo, po lagu e qull bën s'o gajle, se teresh, po me rëndësi është a e ke kuptu pikën e ujit kush po ta lëshon, qeta e ke marrë vesh ti, apo. Qeta e të mendu ti, apo.